genocidi na Bosni dhe Hercegovini dhe Kosovë. Presidenti Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se për Kosovë nevojitet një zgjidhje kompromisi dhe, si shtaj, nuk mund të ketë zgjidhje të njashme si pas të cilës Shqiptarët fitojnë gjithçka dhe Serbët humbasin gjithçka. Në intervist për gazetën Zvicrani Die Welt e Woche, Vučić tha se çështja e Kosovës kërkon një kompromis dhe se në procesin e negociatave është ofruar një zgjidhje tillë, por se nuk është arritur sepse, siç pretendon ai, Kosova nuk i përmbush obligimet e saj. Vučić tha se tani nuk ka as bisedime dhe se sipas pretendimeve të tij Beogradi është gjithmonë i gatshëm për dialog. Derisa shefi i Uleksit Jovan